Shikues të nderuar, me mua sonte në studio është Ministri i Financave zotri Bedri Hamza, me cilin do të flasim për gjitha rrjedhat e buxhetit shtetit, gjitha rrjedhat e paras me cilat merret shteti, gjitha ato donacione të cilat i kanë shkuar së fundi ministri jashtë vendit, me cilat do të përdoren për investime kapitale. Ministri, mirëmbrëma mirësejellë. Mirëmbrëma, mirësejellë. Apo ka shteti pare? Për momentin shteti ka pare, Kosova ka stabilitet makrofiskal, trendet janë pozitive. Nëse referum trendet hyrave është në përputhje me planifikimet fillestare, është më i lartë se sa viti kaluar, dikon rreth 6% më shumë se periudha e vitit paraprak. Disa institucione kanë performancë më të mirë, disa janë mirë të ecë, po presë në pjesën e dytë vitit të kemi një dinamikë edhe më të lartë, dhe kur trendi i hyrave është pozitiv, është në përputhje me planifikimet buxhetore, atëherë kjo garanton që do të kemi mjetet mjaftueshme për financimin e projekteve të cilat janë pjesë e buxhetit të Kosovës. Është jashtëzakonisht pozitive, du me shpreh vlerësimin e konsideratën më të lartë timen, edhe për Kuvendin e Republikës Kosovës, për gjitha partitë politike, po posaçërisht edhe për ata që e kanë përkrahur ligjin për plotësim ndryshimin e ligjit për AKP-n, ku në një nga seancat e fundit ka kaluar edhe bordi i AKP-s, është funksional dhe presim që mjetet nga Agencioni Kosovar i Privatizimit të derdhen në buxhetin e Kosovës në përputhje me planifikimet fillestare dhe buxheti i Kosovës tani është 100% i qëndrueshëm, sepse në fillim kur është aprovuar buxheti i Kosovës kanë qenë disa procese në vijim, siç është marrëveshja me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për financimin e rrugës pe Prishtinë apo segmenti Kiev-Zahaq, është në shkruaj marrëveshje, është ratifikuar në Kuvend, mjetet janë në dispozicion për shpenzim dhe për ekzekutim të projektit, dhe tash pjesa tjetër, dikon rreth 86 milion, në buxhetin e vitit aktual kanë qenë të planifikuara që të financohen prej mjeteve nga Agjencia Kosovare e Privatizimit, siç e thash, janë plotësuar gjitha kushtet ligjore që këto mjetet derdhen në buxhetin e Kosovës, dhe pres shumë shpejt që këto të jenë në llogarinë e thesarit dhe të kenë mundësi që të përdoren për financimin e projekteve. Po që tek mjetet e AKP-s janë më shumë, ministri, janë mbi 500 milion euro. Jo, aktualisht janë rreth 465 milion, ne këtë vit presim që të kemi dikon rreth 100 milion që do derdhen në buxhetin e Kosovës. Të planifikuara për financime e shpenzime janë 86 milion, ndërsa një pjesë presim që derdhen varësisht prej zhvillimit të procedurave brenda AKP-s, flas për procedurat ligjore që janë të parapome në vitet vijuse, dhe normalisht që një pjesë e këtyre mjeteve sigurisht do të jenë të dedikuara, do të jenë në dispozicion të kompenzimit të kreditorëve eventual që mund të paraqiten gjatë këtij procesi. Po, të më thonë të dhoma speciale, cilat i ka AKP-ja ato problemet. 86 milion janë për këtë vit, a dihet destinimi i tyre në çfarë projekte? Po. Apo është do të vendosur vërtet? Jo, to janë të vendosura, dihet se ku shkojnë, janë shpërndara, janë pjesë të tabelave të buxhetit. Një pjesë e madhe aty do të shkon për projektin e rrugës 6, rrugës prej Prishtinës në drejtim të Shkupit, dhe ka pastaj edhe projekte tjera që është një pjesë është në Agjencionin civil, pastaj ka në për organizata ndryshme buxhetore, po janë specifikuar dhe janë pjesë e tabelave të buxhetit. E nisa me pyetjen a ka shteti parë, duke menduar në administratën tatimore dhe doganën e Kosovës. Si raportimet e tyre si janë? Do të thonë, kanë arritur planin e tyre? Sepse ka pasur disa ndryshime fiskale që kanë mund të ndryshojnë. Në total do të thotë kemi një trend mirë, nëse shikojmë strukturë, ato këja për këtë pjesë dhe për këtë periudhë vitit ka pas një performancë më të mirë. Nëse krahasojmë periudhën aktuale me periudhën e vitit paraprak, flasim që aty këja ka dikon rreth 15% të hyrat grumbulluara më shumë se periudha e vitit paraprak. Unë besoj që ky trend do të vazhdon me mundësi që edhe dinamizohet dhe në fund vitit pres që aty këja të ketë një tejkalim të planit në raport me buxhetin. Sa i përket hyrave nga dogana, ne e dim, kemi qenë në informacion, i kemi dokumentacionet dhe kemi marrë në konsiderat që do të ketë ndikim dhe impakt negativ të hyrat e doganës, marrëveshja për stabilizim asocim, sepse një pjesë e produkteve të importuara nga vendet e BE-s do të lirohen prej tatimit doganës. Pastaj ne kemi marrë disa vendime që shkojnë favor edhe në përkrahje të biznesit, që besoj do flasëm
ma vonë gjatë emisionit, që gjithashtu kanë ndikim negativ për tyrat e buxhetit, por kanë ndikim pozitiv për zhvillimin ekonomik të vendit, dhe e kemi edhe një ndikim që është duke ndodhur. Vitin e kaluar, si rezultat që ligji ka qenë vetëm deri me 31/12 vitit 2017 importimi i veturave më të vjetra, dhe kjo e drejtë është kufizuar, është limituar vjetërsia e veturave, dhe shumë se ka një ndikim posaçërisht te tatimi i akcizës, mirë po dogana vazhdon që të ketë performancë pozitive dhe në raport me vitin paraprak, përkundër këtyne ndryshimeve që kanë ndodhur dhe këtyne ndikimeve negative në të hyrat të cilat i administron dogana, kemi një rritje të hyrave në raport me vitin paraprak për 3%. Domethënë këtë vit kemi mbledhur në dogon 3% më shumë të hyra se sa periudha e njëjtë e vitit paraprak. Okej. Domethënë ka pasur një plan të kaluarën që të ketë një bashkim të doganës dhe ATK-s. Ekziston edhe në këtë qeverisje apo ka qenë plani i qeverisjes kaluar kjo? Siç e dini, ne kemi marrë disa vendime që shkojnë në favor të ndërmarrjeve prodhuese. E kemi liruar lëndën e parë për tatimit doganës, gjitha linjat e prodhimit, pjesë të rezervë, dhe besoj që është vendim i drejtë dhe përkras për sektorin e biznesit. Ne jemi përcaktuar që zhvillimi dhe rritja ekonomike të jetë një prej prioriteteve dhe bashkë rritjes ekonomike të jetë sektori privat. Dhe ne të krijojmë kushte për sektorin privat dhe posaçërisht për ndërmarrjet prodhuese dhe ndërmarrjet shërbyese me orientim të eksportit, për shërbimet që ne i eksportojmë. Përveç që lirimit të lëndës të parë, linjave të prodhimit, për tatimit doganës, i kemi liruar nga tatimi e akcizës të gjitha lëndët e para djegëse që përdoren në proces prodhimit, dhe gjithashtu më vonë e kemi liruar edhe gjitha pajisjet e IT-s për tatimit doganës. Tash jemi në fazën finale dhe kemi dërguar për komente të institucionet relevante, edhe të vendet mrena BE-s. Mrena 2 ditë do t'i dërgojmë për komente edhe në Fondin Monetar Ndërkombëtar, ligjet kryesore që rregullojnë laminë e ekonomisë, siç është ligji për tatimin mbi vlerën e shtunë, ligji për tatim fitim të korporatave, ligji për tatim fitim të ornave individuale, më vonë do të jetë edhe ligji për administratën tatimore dhe procedurat dhe kodi i doganave. Ne jemi në një reformë më të mëdha që ka ndodhur. Besojnë këtë reformë edhe besojnë suksesin e saj. Përmes kësaj reforme do të ketë nevojë edhe ngritja dhe ristrukturimi i agjencioneve të cilat merren me administrimin e të hyrave. Në këtë rast doganës dhe ATK-s. Nuk do të ketë një shkrirje klasike të këtyre institucioneve, sepse biznesi kryesor i doganës do të jetë i doganës, dhe biznesi kryesor, puna kryesore primare do të jetë e ATK-s, do të jetë ATK-s, po këto do të integrohen në pjesë dhe segmente të caktuara, edhe sa i përket sistemeve të IT-s, edhe departamenteve të caktuara që kryejnë shërbime për të dy institucionet, dhe posaçërisht ndikimi do të jetë te pjesa e administrimit dhe grumbullimit të VSH-s, pasi që ne planifikojmë gradualisht kalimin e mbledhjes të VSH-s prej kufirit në brendi. Është reformë që ka dhe rrisjet e veta. Sigurisht se ne duhet jemi të kujdesshëm edhe për qëndrueshmërinë e buxhetit dhe të hyrat e buxhetit. Mirë po, me këtë ne do t'i mundsojmë bizneseve që të arrujnë likuiditetin e tyre, mos t'i paguajnë tatimet para se mollet futen në brendi, po edhe ta ulim koston e biznesit, sepse ndërmarrjen në këtë rast shumë herë për shkak të mungesës së mjeteve financiare, për shkak të mungesës së likuiditetit, janë detyruar që të marrin overdrafta, të marrin linja kreditore me qëllim që të kryejnë obligime, dhe normalisht të gjitha këto overdrafte dhe linja kreditore kanë edhe koston e vet dhe kanë rrit koston e biznesit. Prandaj në përputhje me reformën, paralelisht me avancimin e bazës legale, jem duke ecur edhe në ristrukturimin e këtyne dy institucione shumë të rëndësishme, edhe në bashkimin e tyre në pjesë ku duhet jenë të bashkuara. Po kjo do të ecë në përputhje plot edhe me nevojat. Një drejtori apo dy drejtori? Shembull. Shiko, dogana do të jetë dogonë, se përndryshe dogana reflekton edhe shtetin. Dhe posaçërisht në rastin ton, është shumë e rëndësishme, do të thotë me qenë dogana. Për shkak se nëse na e ndryshojmë emërtimin e doganës, atëherë është çështje që kjo reflekton në suverenitetin e shtetit. Këtë drejtim do të jetë, po do të ketë integrim edhe kjo reformë. Nuk bëhet për me kriju pozita dikujna. Nuk bëhet me kriju pozita. Nuk është qëllimi që përmes kësaj reforme ne të mendojmë se cilin njeri kena ku me sistemu,
qysh me nëzoni pozita me kriju një pozit, nështë ka një herë edhe mënyrë artificiale dhe pa nevoj, po qëllimi është që ne tesëm me legislacion që është në përputhje me direktivat e BE-s dhe aki komunitares, në dobi zhvillimit ekonomik, në përkrajët sektorit privat dhe gjithmonë të pas kujdes edhe ndikimin për tyrat e buxhetit. Ky është objektivi jonë, ndërsa pjesë tjera janë çështje teknike të cilat nuk kanë shumë relevancë. I përmendet 3 ligje, ligji për TVSH-n, ligji për korporatat dhe ligji për pagat. A do thotë që do të ketë ndryshim të shkallës tatimore, apo çfarë do të përfshinë në vete këto, sepse kur flasim për TVSH-n ose tatimin korporata është më i vogël, domethënë në asnjë prej ligjeve të cilat janë procedurë nuk parashikojnë ngarkesa shtesë për biznesin, po qëllimi tyne është që të ketë thjeshtësim të procedurave, që të ketë lirime dhe që të ketë shkurtime të afateve të caktuara kohore. Ka pos defekte, gjatë zbatimit tyne ligjeve janë vërejt dhe nuk ka kur fal logjike, po e marrë vesh një shembull që importet e lëndës caktuar të parë të lirohen prej TVSH-s. Ndërsa nëse kjo lëndë e parë furnizohet nga tregu i brendshëm, ngarkohet me TVSH. Atëherë cili është stimulimi këto për ndërmarrjet prodhuese? Dhe këto do të eliminohen, pastaj tatimin fitim të korporatave. Qëllimi është që edhe disa institucione, një pjesë e industrisë, të sektorit financiar, këtë rast kompanitë e sigurimit, po përmani vetë si një element, që të paguajnë tatim në fitim në qarkullim. A mos të nështruan tatimin të fitim real, në tornat reale. Nëse bankat si ndërmarrje ma profitabile, e paguajnë tatimin fitim tornave reale, atëherë duhet me pagu edhe pjesë tjera të këtij sektori. Prandaj, qëllimi është që ne të krijojmë ambient mirë, ambient favorshëm edhe për bizneset vendore, e para për bizneset vendore ekzistuese, dhe pastaj të jetë atraktiv edhe për tërheqjen e investimeve të huaja direkte. Kjo po duket si një reformë shumë e thellë se sa që është bërë deri më tash, shumë e thellë nga ato të cilat në fol jo politika fiskale 1, politika fiskale 2. Gjithçka çka është e mirë dhe pozitive ne vlerësojmë, po kjo është, e thash, reforma më e thellë fiskale që ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë. Është punë shumë e madhe, voluminoze, kërkon edhe dinamik, edhe profesionalizëm, është në dobi të zhvillimit ekonomik të vendit, është në dobi të sektorit privat, mirë po duhet kemi kujdes se ka dhe riskjet e veta. Dhe duhet ngriten kapacitetet dhe të riorganizohen institucionet që janë përgjegjëse për grumbullimin e hyrave në përputhje me këto reforma. Riskjet do të ketë më pak buxhet? Ndikimi negativ në buxhet mund të jetë në vitin e parë, po në vitet viju se stabilizohet, për shkak se TVSH-ja nëse kalon prej kufirit në brendi, atëherë aja për një periudhë caktuar, një muaj, domethënë ty të shtyhet mbrapa, po ne këto gjitha do t'i kalkulojmë sakt, do të jemi shumë të kujdesshëm dhe qëndrimi jonë si Ministri e Financave është se ne dëshirojmë edhe punojmë që buxheti të rritet përmes rritjes ekonomike, përmes zhvillimit ekonomik. Jo vetëm përmes normave të larta, jo vetëm përmes tatimeve të reja, po mbi të gjitha përmes zhvillimit ekonomik. Po ka qenë një debat shumë i madh vitin që shkoi se a do të jetë buxheti 2 miliard nga të hyrat apo 300 milion euro ka qenë donacione të ndryshme. Domethënë a keni llogaritë edhe ju që domethënë tash veç do të nisni edhe përgatitin për buxhetin për vitin e ardhshëm. Vitin e kaluar kur e kemi bërë rishikimin, unë kam mirë kuptuar edhe kritika. Mirë, po në fund vitit është dalë që kam pas shumë drejt. Edhe veprimet kanë qenë më së domosdoshme me adresue obligimet tona ligjore, kontraktuale dhe rishikimi i buxhetit ka ndodhur mirë. Jo ju kujtohet një pozicion, po e marr ka pas shumë debate që unë e kam mirë kuptuar. Ka qenë autostrada për Gjilan. Ka qenë kohë fushate, shumë debate, u hiq, pse ka ndodhur. Ne jemi të sigurt që ai projekt vitin 2017 nuk do të starton. I kemi rikthyr mjetet në atë projekt, po realisht ai s'ka startuar. Edhe ato mjete janë përdorur prap
për projekte tjera, apo kanë betë si pjesë e bilancit bankar, përndryshe ne dim që projekti ka fillu në vitin 2018. Këtë vetë... Ka përvjen që si kanë planifiku mirë? Këtë vetë, po si kanë planifiku, edhe le që si kanë planifiku, po realisht kanë debatu dhe kena shpenzu energji për një diçka që e kena ditë gjithë, edhe ata që kanë diskutue, edhe si janë pajtue, e kanë pa dallim, sa aty gjitha partitë politike në atë kohë kanë folë për atë punë. Po në fund ka dole atë që ka thonë Ministria e Financave, që mjetet po ja këthejmë. Penolëm debatin, po mjetet kanë me metë pjesë e bilancit bankar. Po flas për një projekt. Po këtë vetë nuk ka asë një arsye që buxheti mos tjetë mbi 2 miliard. Nëse s'është mbi 2 miliard, në më thonë mjetet janë të sigurume. Nga të hyrat? Nga të hyrat dhe nga financimet që janë planifikume. Një pjesë e financimit është, do të thotë prej AKP-s që thash, një pjesë e financimit të deficitit primar bëhet përmes financimit të tregun e mbrëmshëm përmes letra me vlerë, dhe një pjesë e projekteve janë të planifikura që të financohen si rezultat i marrëveshjeve me institucionet financiare ndërkombëtare. Mirë po, te pjesa e ekzekutimit, nëse nuk ekzekutohet buxheti mbi 2 miliard, apo rreth 2 miliard, atëherë realisht ka pas mungesë të planifikimeve duhura, mungesë të kapaciteteve, mos punë, mos angazhim nga organizatat buxhetore. Ju besoni se do të jetë mbi 2 miliard? I 2019-s? Ne po thojmë që i 2018-s aktuali, po thojmë që gjitha kushtet janë, edhe burimet e financimit ekzistojnë, financimi është i sigurt që buxheti në pjesën e ekzekutimit të jetë mbi 2 miliard. A do të jetë mbi 2 miliard, kjo mvaret prej angazhimit të organizata buxhetore, në këtë rast ministrive, të komunave, të gjitha organizata buxhetore të nivelit qendror dhe lokal. Po, do të thonë, në bazë planifikimit ka qenë 687 milion euro investime kapitale, nëse nuk gaboj. Në bazë planifikimit investimet kapitale janë mbi 700 milion euro. 700 milion euro. Dhe do të thonë prap, asnjë projekt nuk do ndalet për shkak se nuk ka mjete. Asnjë projekt nuk ka nevojë më ndal pse s'ka mjete. E ne nuk të ndalim asnjë projekt si rezultat i nevoja për shkurtime. Mirë po, ai zbatojnë projektet organizatat buxhetore, nëse i kanë bërë planifikimet e duhura, nëse i kanë kapacitetet, nëse janë dinamikën e duhur, ata do të ekzekutojnë. Nëse jo, atëherë secili e ka përgjegjësinë e vet. Po sidomos, unë kam thonë disarve edhe përsëris. Sidomos te pjesa e shpenzimeve kapitale, Ministria e Financave nuk është e interesuar që të ketë nën shpenzim. Ne nuk e quajmë ato kursim. Ne quajmë mos punë. Mos punë, normalisht se derisa ne thojmë mos punë. Derisa parat i kia, ato nuk dinë më shpenzu, është gjatë ndëgjimeve buxhetore. Nuk do të më gëzu që ka suficit aty. Gjatë ndëgjimeve buxhetore ne përballemi me presion të madh kërkesave. Organizatat buxhetore çdo herë nuk janë krejt kënaqshme me buxhetin që ne e ndajmë, edhe ne e kuptojmë. Se nevojat janë më të mëdha se mundësitë për financim. Mirë, po në fund vitit kur ju teprojnë parat, se rezultati mos ekzekutimit të projekteve, ne i thojmë, po pse si ekzekutuat? I pat parat. Ju e dini me çfarë kërkesash keni ardhur, që as to si keni ekzekutuar. Edhe ky nuk është nën shpenzim, ky nuk është kursim, po ky është mos punë. Mos punë, normalisht nuk ka asnjë shpjegim tjetër. Është mos punë. Do thotë, kur jemi tek këto te investimet, keni nënshkruar disa marrëveshje tjera si formë donacioni me organizata të huaja për financimin e projekteve të mëdha në vend. Sigurisht janë ato infrastrukturore, të cilat ditëve të sotit është debati kryesor në vend rreth këtyre projekteve. Deri me tani, prej se jam ministri i Financave në këtë mandat, i kom nënshkrue 77.866.000 euro grante, kontribute financiare pa kthim, pare fal, që ne kanë dhënë vendet dhe donatorët prej vendeve mike, për çka unë e shpreje falënderimin edhe për vendet nga kanë orë donacionet, po mbi gjitha për taksapagues të këtyre vendeve, janë për projekte shumë të rëndësishme në fushën e energjisë, të ambientit, janë një pjesë e tyre për fondin për garantimin e kredive, që është një institucion i themeluar me qëllim përkrahjes sektorit privat dhe posaçërisht gjeneratës 3 dhe gjinisë femrore, sidomos për projektet cilat kanë fizibilitet, kanë biznes planet mira dhe të qëndrueshme, po këta njerëz nuk kanë
historik në banka, se mund me qenë njerëz të ri, me ide shumë të mira, po s'kan historik në banka, mund të kenë edhe mungesë kolateralit dhe një pjesë është edhe për fondin për garantimin e kredive. Deri në fund vitit, gjitha elementet janë që to do të rriten, mirë po 78 milion janë shumë pare. Shumë, dhe me t'i falë. Çështja tjetër është në nënshkrimi marrëveshjeve me institucionet financiare ndërkombëtare, shumë kredibile, siç është Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, ku është nënshkruar një marrëveshje prej 71 milion eurove, që është për financimin e rrugës Prishtinë-Pej. E dim që është një segment shumë i rëndësishëm, ka ndikim shumë të madh dhe ka startuar shumë mati s'po përfundohet. Jam shumë i lumtur. Kanë harru kur ka startuar. Shumë i lumtur që është siguru në tërësi konstruksioni financiar. 71 milion janë me Tani është vetë puna e këtyne 71 milion janë me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe është jashtëzakonisht mirë që kjo marrëveshje është ratifikuar në kuvend. Po. Në buxhet janë planifikuar me 38 milion për këtë vit më shpenzu, po nëse ministria ka dinamik, le të shpenzon 70. Po, nuk ka kur far pengesën këtë drejtim. Dhe para disa dite, në vizitën time që kam pas në Luksemburg, e kam nënshkruar marrëveshjen tjetër prej 80 milionëve, që është marrëveshja më e madhe për financim. Me këtë bankë është Banka Investive Evropiane dhe të njëjtën presim shumë shpejt që ne ta procedojmë kuvend dhe besoj që tu e pas për bazë rëndësinë e projektit, njëjtë sikur me rastin e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, edhe me Bankën Investive Evropiane, kjo marrëveshje do të ratifikohet dhe do të jetë mundësi për shpenzim në periudhën e ardhshme. Gjithashtu ka fonde bukur të mëdha edhe për investimin e hekurullave dhe unë inkurajoj, po edhe kërkoj prej institucioneve përgjegjëse për zbatimin e projektit me dinamizue ekzekutimin e këtij projekti. Do të thonë ka pasur, nëse nuk gaboj, donacione ose të tilla edhe për rrugën Mitrovic-Vushtrri, ose Mitrovic ku ka mbetur rruga pa u kryer. Do të thotë që edhe për këtë pjesë të rrugës, edhe kjo ka nisë shumë moti, ministri. Ju e dini u thoni çdo ditë është kena harru kur ja ka nisë. E dije që mandatin e parë financimi ka qenë i nënshkruar. U ktheva mas 5 vjetëve prapë gjeta aty ku e kam lënë. Financimi është i siguruar 100% për implementimin e këtij projekti. Ka filluar një segment, po unë pres, është dhe kërkesë e jamja, që këtu marrëveshje kanë edhe afatin, mu ka desht mi është drejtu me shkres për me zgjat kohën e implementimit këtij projekti dhe fatmirësisht kum hasë mirë kuptim dhe është zgjat koha se përndryshe ka kalu koha e implementimit e atyre marrëveshjeve, zbatimit të atyre marrëveshjeve. Projekti e ka financimin 100%, një segment ka fillu, tjertë janë në procedurë dhe unë pres që edhe segmente tjera me u lidh kontratat dhe me filluar implementimi në tërë gjatësinë e kësaj pjese. Po, sa për kuptoj informim, vetëm atë ditë kur u shpreh riti kanë punu në atë pikë ku ka nisë autostrada. Po asnjë ditë tutje nuk është punuar aty. E kam këtë informat. Do thonë ka qenë një mashtrim optik, ndoshta i opinionit, po nuk është punuar kurrë. E kam këtë informat, po unë jo vetëm për atë segment. Po është njëjtë edhe tek PIA. Po kërkoj për gjitha segmentet e rrugës për Mitrovic me fillue me u ekzekutu projektin. E kuptoj situatën kur ekziston projekti, ekziston nevoja, po s'ka mundësi për financim. Po kur janë paret e nuk zhvillohet projekti, to se kuptoj as pajtuan. A mundën paret me këta që i kanë fal paret me kërku paret me këtij mrapsht? Nëse nuk kryhet me kohë? Nëse edhe kësaj radhe nuk kryhet, ti nuk mundesh as me kërku më zot. Më hub kuptimi. Kanë pritë që 5 vjet ju drejtu me shkres, me lutje, për shkak të rëndësisë projektin ju lutna zgjat na kohën e kontratës, ka ndodhur në gjë të tillë dhe tash nëse se ekzekutohet atëherë më. A ke marrë një shpjegim prej këtyre personave zyrtarë që do dashni me kry punë? Unë kuptoj. Nëse ju i keni shkruar letra, atë do dashni marrë një arsyetim për këtyre. Jo, unë kuptoj që ka nevojë për ngritje të kapaciteteve.
edhe organizatorët tona buxhetore duhet me pas qartë që projektet e financuara nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, nga Banka Investive Evropiane, nga fonde tjera, nuk mundesh me zhvillu procedurat e prokurimit në përputhje me rregullat lokale. Është pjesë e marrëveshjes e cila ratifikohet kuvend dhe ka karakter të marrëveshjes ndërkombëtare, që mbizotron ligjet lokale që procedurat udhëheqen përputhje me rregullat e BRD-s, me rregullat e Bankës Investive Evropiane dhe me rregulla tjera. Dhe është pozitive. Kush është shpall tenderin këtu? Është njësia implementuese e cila duhet themelohet për secilin projekt dhe duhet të zhvillojë procedurat në kuadër të organizatës buxhetore në përputhje me rregullat të cilat janë të përcaktuara më herët. Janë rregulla të njohura ndërkombëtare, kërkon me pas studim fizibilitetit, kërkon me pas dizajn detal teknik, kërkon me pas ndikimin social dhe nuk mundesh ti më thonë hajt po nisim çat rrugën çat projekt se në proces e sipër i rregullojmë. To duhet me ditë që paraprakisht duhet me qenë në vendin e duhur për me mujt me zhvillu projektin. Po pastaj te fiton një projekt i cili ka kvalitet mirë edhe fiton një projekt në përputhje me standardet. Kjo edhe mund të na i hub këto parë që me mundjen marrë, domethënë 5 vjet për përmendi vetëm këtë pjesën ka Mitrovicë, domethënë është njëjtë edhe KP-ja. Po i hub nëse nuk je i përgjithshëm. Se nëse je i përgjithshëm ti bedim paraprakisht që publikisht po ja them. Për me i zhvillu projektet, cilat janë të financuara, për institucione financiare ndërkombëtare duhet me zbatu rregullat që janë përcaktuar më herët. Edhe mos me humb kohë me diskutue me cilën ligj edhe çka. Është çështje e qartësuar paraprakisht. Ratifikohen në parlament dhe gjithçka dihet. Po paraprakisht është e rregulluar. Kur jemi këtu tek është fol shumë ditëve të fundit edhe për shumë miliona të cilat janë për autostradë. Domethënë edhe këtë 700 e sa milion euro janë investime kapitale, një pjesë më e madhe e tyre është për autostradën për Shkup. Pjesa më e madhe e cila do duhet të përfundojë si vjet. Kishte këtu një problem të madh, 53 milion euro nga 14 milion euro, edhe u tha që Ministria e Financave nuk është përzi fare në këtë punë. Domethënë nuk keni pas çfarë më përzi. Domethënë më jap një koment sepse ka pas drejt apo kush ka pas drejt apo unë do ta sqaroj një pjesë të kësajna. Pjesën tjetër besoj që më me kompetenca, më me detale flasin polin kontraktuese. Problemi është krijuar në mandatin e kaluar. Kontrata ka qenë e qartë. Kozgjata e kontratës ka qenë e qartë. Nuk mundesh një anë shumë me ndru kontratën. Jo. Kushton ajo? Kontrata është deshme u përfundue, projekti është deshme përfundu në fund vitit 2017. Gjithë autostrada? Komplet autostrada. Nuk, nisi Ministri e Financave nuk kemi pranuar ndonjë dokument që ka pas marrëveshje për zgjatjen e projektit. Financimi nuk ka qenë adekuat, që projektit kryhet mrena afatit kontraktues, nuk po hin detale se a ka pas mundësi me u gjetë financimi apo s'ka pas mundësi me u gjetë financimi. Është deshme e ditë që ki obligim ligjor dhe kontraktues. Edhe vitin e kaluar kur ka ndodhur rishikimi i buxhetit unë kam pa që mjetet për AKP-s nuk ka shans vitin e kaluar me të ardhmen. Edhe deshme modelu s'ka qenë ligji. S'ka qenë ligji, s'ka qenë të krijuar kushtet legale për me ndodhur. Edhe deshme me ndërhy për me krijuar mundësi për financim dhe nëse shikojmë tabelat e financimit të projektit del që në vitin 2017 janë dhënë mbi 180 milion euro, që është mas shumti për si ka filluar projekti. Problemi ka qenë i krijuar nga mandati i kaluar, është ardhur situata ku është deshme me marrë një vendim për detalet, lartësinë e shumës. Çështjet si kanë mund të pagu 180 milionë, s'kan mund të pagu 14 milionë. Jo, nuk është çështje që unë nuk pa vendim, edhe nuk po flasun au desh 14. Po. Jo, po flasun pas aty që kemi dëgjuar. Se kum dëgjuar 14. Po. 14, po për çka 14 edhe çka dhe tjera? Po, nuk ka qenë tjetër, vetëm ka qenë si 14. Edhe çka dhe tjera. Çka dhe tjera. Prandaj dhe s'ka dhe tjera, këtu do të më janë gjithë. Jo ka. Qysh s'ka? Nëse këta e nominojnë... Sa të ki, shiko, zote Abasi, e ki kontratën bazë
originale, so ka qenë e planifikume nëse zhvillohet gjithçka sipas planifikimit. Po. Mbi këto, i ki punë të shtesë. Nëse ti thu edhe kërkon që jo përdu edhe kyqe, jo përdu edhe shmongje, jo përdu edhe diçka ekstra mbi atë kontratën bazë, ajo ka kosto shtesë. Normalisht. Edhe kontrata pa hi në specifikat e kontratës, se s'është punë e Ministrisë Financave, se menaxhon Ministria e Financave. Kontrata do të me pas qartë deri ku mundën me shku punë shtesë. E kanë ato 1% ku mund të shkojë. Nëse është 10%, edhe dim çmimin so ka qenë çmimi bazë, i shtuan punë shtesë. Kontrata ka të planifikuar dhe të parapome. Nëse ti ndryshon diçka në politika tua tatimore, dhe si rezultat i normave të reja tatimore, u ngritet kostoja i ekzekutimit të projektit, ti e bart koston. Ka ndodhur ndryshimi i TVSH-s prej 16 deri në 18. Është kosto shtesë. 2% në pjesën të madhe është kosto shtesë. E ki koston shtesë si rezultat i angazhimit edhe mbajtjes fuqisë punëtore, objekteve me qira. Logjikisht, let mundet me thonë kompenzimin e fitimit humbur, edhe elemente tjera. Për elemente tjera, për shumën e shtesave, janë palë kontraktuse, është obligim i palëve kontraktuse që me specifikue detalet mbi bazën e fakteve, shifrave, analizave profesionale. Kjo është situata. Të nasi Ministri e Financave, se ka shpjeguar kërkosh dhe i të nasi Ministri e Financave, ishte shumë najra. Të nasi Ministri e Financave, jo ka shumë letra. Ka shumë shkembime të letrave që kanë ndodhur mes ekzekutuesit projektit edhe ministrive. Edhe ka reakcion ato letra. Ka s'ka? A ka. Le të ma thojnë, le të sqarojnë. Po si duket nuk ka pasur, sepse po le të sqarojnë. Po të kishte. Dhe tash vjen situata këtu. Jenë pague një shumë e cila është publike, është zyrtare. Janë në buxhet pjesa tjetër, me pjesën që është në buxhet mblohen 627 milion. Do të me mendu me kriju fonde shtesë për me kriju obligime në kohë. Deri në fund këtij viti tani. Deri në fund këtij vitit edhe pjesën e parë të vitit të ardhshëm, si rezultat i punëve shtesë, edhe si rezultat i vonesave në ekzekutimin e projektit që na si Ministri e Financave i morëm dhonat përmes institucioneve kompetente që janë përgjegjëse për zbatimin e kontratës. Do të thotë që deri në fund mund të kemi një prapërsisht 100 milion euro më shumë se sa që është planifikuar? Me gjitha këto çështjet e tjera? Po. Nëse i morëm punë shtesë, nëse i morëm dallimin si rezultat i ndryshimit normave tatimore, nëse i morëm si rezultat veprime tjera, pritet që kostoja e kësaj kontrate dikon të jetë rreth 700 milion euro. Do të thonë prapërsisht 100 milion euro më shumë. Prapërsisht, po shikoj, nëse i ke kërku punë shtesë. Normalisht, sepse në fushat këtë komunat kanë thonë, jo një kyçe prej vitis, jo një kyçe tjetër të Firizaj, dhe një kyçe tjetër, dhe këto gjitha kanë kostën e vetë. Se cila punë shtesë në raport me kontratën bazë, e ka kostën e vetë. Mirë po, në këtë rast, do të thotë detalet, Ministria e Financave nuk e din cilat janë punë shtesë. Jo, absolutisht, sepse as e din cila rrugë është kyçe, ka qenë, s'ka qenë. Është përgjithësi. Duhej ajo pagesa e fundit të viti ju të keni edhe juni në shkrim. Ministra apo jo, si është rregulluar kjo? Ne, momentin kur Kuvendi i Republikës Kosovës e aprovon buxhetin, nënshkruhet, dekretohet për presidentit, apo hym fuqi mas afatit caktuar, ne e fusëm sistem dhe e delegojmë te organizatat buxhetore. Dhe secila organizatë buxhetore pastaj i kryen pagesat në përputhje me ligjin e buxhetit dhe rregullat tjera nga zyra vet. Ministria e Financave këtu s'ka pasur përzi. Nuk vjen komuna e Gjakovës me kry pagesat Ministrit Financave, s'ka nevojë, as e Mitrovicës, as Ministria e Infrastrukturës, as e Shëndetësisë i kryen prej selive të veta, për zyreve të veta. Normalisht sepse kishte një. Ne kena bërë decentralizimin e buxhetit. Po. Mirë po, ata janë të obliguar me zbatu ligjin. Po, sepse kishte një lajm ashtu që Ministria e Financave nuk është përzi fare në këtë punë, si ka nejtë anash, domethënë ligji nuk t'jap kërfar obligimi mu. Ja, Ministria e Financave nëse i referon komitetit ndërministror, do të thonë me autorizim,
për shkak të angazhimeve të shumta që ka Ministri i Financave, kushdo qoftë ai, edhe pjesëmarrës në shumë aktivitete dhe shumë fusha, unë kam deleguar të njërin nga zëanësit e mi, pjesëmarrën në komitetën interministrore dhe ky është delegim i përgjegjësive me autorizim me shkrim. Ndërsa sa i përket pjesëmarrjes në qeveri, unë si Ministri i Financave gjithmonë e njoftoj qeverinë nëse jam në udhëtim jashtë vendit, kur kam qenë në udhëtim jashtë vendit, pse kam qenë në udhëtim jashtë vendit, edhe nëse jam në kuvend, se tash po ndodh që njëjtën kohë me pas edhe kuvend edhe qeveri. Dhe në raste kur ka pika të cilat duhet me sponsorizu Ministria e Financave, zënës ministra s'kan drejt me marrë pjesë në kuvend, atëherë duhet me qenë ministri dhe kur është ministri në kuvend, zënës ministri është në mbledhjet të qeverisë. Tek rritja ekonomike, kemi parapasur dikon 10.4%, edhe kjo ka ndiku për shembull si vjet rritjen edhe pagat me 4%, pagat bazë, të cilat kanë pas kundërshtime të ndryshme se jo pak, jo shumë, jo dashur ndryshe, por normalisht duhet të shpenzosh çat sa ki parë në xhep, nuk mundesh të shpenzosh më shumë se hyn borxheve. Do të thonë, a planifikoni të ketë diçka në këtë drejtim dhe keni qenë ministri ndoshta i vetëm i cili keni kundërshtuar rritjen e pagave të qeverisë? Se përket pagave për qeverinë, unë mendoj që reforma e administratës publike do të më shtyjë përpara. Është një reformë që diskutohet shumë gjatë. Është një reformë mas e domosdoshme për sektorin publik në Kosovë. Është edhe kërkesë, edhe është pjesë e raporteve kontraktuale me BE-n së rezultati mësues. Reformat e standardet nuk janë për BE-n, po janë për neve, që na ta përmirësojmë vetveten. Mund të ketë kosto kjo reformë, po duke pas rëndësinë e reformës, ne si Ministri i Financave mendojmë që është prioritet dhe duhet me ecë përpara. Edhe është mirë që pagat e sektorit publik të rregullohen me ligj. Ka pas një paqartësi juridike rreth kësajna. Çështja është dërguar në gjykatën kushtetuese. Ne ende nuk kemi zyrtarisht një vendim të gjykatës kushtetuese dhe pa pas një qartësim. Jo zyrtarisht, po thuhet që qeveria ka pasur të drejtë. Unë zyrtarisht nuk ka një ligj, derisa nuk ka një ligj tjetër që rregullon, ka të drejtë me rrit pagat. Unë nuk po hi në këtë pjesë derisa të marr zyrtarisht, kur të marr zyrtarisht del sa ka pas drejt apo s'ka pas drejt. Dhe është çështje që qartësohet si situatë legale, po mbi të gjitha po them që kjo çështje është mirë që kjo reformë të ecë përpara. Ka presion në buxhet. Kosova ka stabilitet makrofiskal. Deficiti buxhetor po sillet diku në aty të rreth 1%. Borxhi publik është ande i ulët, është rreth 18% e GDP-s. I kontrollueshëm. Bilanci bankar është pozitiv, edhe kjo i mundson shtetit të ketë likuiditet, po ka riske që ne duhet të jemi të kujdesshëm. Cilat janë ato? Sidomos te presioni sociale, atë faturat rrjedhëse. Ne nuk mundëm, nuk guxojmë. Edhe është kërkesë edhe rekomandimi jam i fuqishëm edhe për tjerë, që te fatura e shpenzimeve rrjedhëse të jemi shumë të kujdesshëm. Sepse nëse aq shumë rriten shpenzimet rrjedhëse, këtu rriten ndam të investimeve kapitale. Dhe janë kosto permanente për buxhetin. Është barë për buxhetin edhe një projekt kapital. Po një projekt kapital mas 2 ose 3 viteve mundet mu hjek si barë për buxhetit. Ndërsa shpenzimet rrjedhëse ato kanë kosto afatgjate. Dhe ka iniciativat ndryshme për gjitha grupeve që të zëjnë sa ma shumë vend buxhet. Nuk është mirë me ecë. A ma kallaj me faktura, me kry puna, po çfarë? Jo. Ma letë është me bo njerë me parat shtetit. Po dhe? Këto do shta me thonë. Me bo njerë me parat shtetit është punë kogja letë, edhe me dashtë me bo njerë pa regula, edhe jashtë mundësive, Ministri i Financave gjithë këmoni ka në dorë ato. Po Ministri i Financave duhet jetë shumë i kujdesshëm. Nuk del shpesh që veprimet e tina dhe vendimet e tina janë popullore. Nuk është që unë nuk kam qef. Se pëlqen vendimet e Ministrisë Financave. Nuk e bajmë diçka që po jam i detyruar. Nëse ka hapësirë edhe i marr gjitha këshillat profesionale për stafet që unë dëshiroj i falendëru shumë, edhe kam vlerësim shumë të lartë për pjesën më të madhe stafet Ministrisë Financave,
Unë jam shumë i lumtur. Po në gjitha këshillat janë, edhe të Ministrisë të Financave, të ekspertëve, po edhe vlerësimi jam, po edhe vlerësimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, edhe Komisionit Evropian, edhe të Bankës Botërore, që kujdes në këtë drejtim. Çka nuk kupton kjo konkretisht fakturat rrjedhësim? Kjo nën kupton që pagesat për transferet sociale, për molla shërbime, për paga, për meditje, për pensione, për gjitha llojet e kategorive sociale. Që marrin pjesën më të madhe të buxhetit. Marrin pjesën më të madhe të buxhetit, duhet me qenë në përputhje me mundësitë për financim. Nëse një prej këtyre ka qenë cillën prapë, po e keni kundërshtuar edhe ju, është ligji për arsimtarët e viteve të 90-ta, e cila edhe sot nuk ka në një qartësim të plotë se sot do t'i kushtoj realisht buxheti. Në formatin aktual. Kjo është popullor, vendim popullor. Në formatin aktual, çfarë është ligji, është vështirë mu kostu. Është vështirë mu nxjerr kosto eksakte e ligjit. E kom thonë edhe në kuvend, edhe në qeveri, për këtë kategori, flas me respektin maksimal. Nuk është që si dim gjithë kontributet, nuk është që si dim hjekat, nuk është që si dim sakrificën që se pranojmë e që se vlerësojmë. Mi po nëse se rezultati kësajna e bojmë një dam shumë të madh, atër bojmë gabim. Nuk është veç arsimtar, është edhe parimi i barabarësisë. Normalisht. Çka me ata që garanton kushtetuta? Po çka me ata pensionistat që marrin 75 euro? Çka me bëu me ta? Ata po dalin si janë të mirë. Do të thonë nuk kanë. Çka me bëu me dokumentat, me kërkesat që na adresuan Ministrinë e Financave nga gjitha shtresat e shoqënisë? Arsimtarët ju kanë njoft stazhi. Po. I merr pjesë në pension. Në pagë. Po. I ndikon pension. E di që s'u ball. E di që meritojnë më shumë. Mirë po, na i shpjegojmë në aspektin. Pse po nguten me po këtu? Po na i shpjegojmë në aspektin. Do të thonë njëta probleme me listat e veteranëve. Na i shpjegojmë në aspektin profesional. Është parimi i knatësisë. Po. Që ti t'u dhon njerëzve paga, ata kënaqen. T'u dhon pensiona, ata kënaqen. Po. Se morën më shumë, ti ban të lumtun, kanë mundësi me jetu më mirë. Po çka me bëj që është parimi i racionalitetit dhe thot, nëse ti ke dhënë dikujt më shumë se që janë mundësi, ti duhet me rrit tatimet. Po. Dhe nëse rrisim tatimet, do thojmë, të vëshësh 18 dhe bëjmë 22 për me mbulu këto financime. Atëherë ti ngarkon standardin edhe atina që ka pension 75 euro. Edhe ati tjetrit janë ndikon. Andaj duhet mi pas. Po do të suminu mirë ose u bëni vendim popullor. Duhet mi pas ekuilibrat, mi po cilat janë mundësit për financim, cilat janë nevojat dhe mi bazën e kësaj na. Po çfarë bën në rastin konkret? Ligji ka kalu. Ligji ka kalu në lexim parë. Deputetët e kanë në dorë. Unë kam dhënë opinionin tam edhe në qeveri, edhe në kuvend. Besoj që shumë pajtohen me mu, në ato që kam thonë. Nuk është kjo zotruna as subjektive, as personale, as e drejtuar në raport me kërkan. Kjo është vetëm si qëndrim i Ministrit të Financave. Profesional, normalisht, jo personal. Absolut. Ose mos ta marrim do si është një qëndrim personal juaj. Kjo është qëndrim i Ministrit të Financave. Rekomandimi është rekomandim i Ministrisë të Financave. Dhe gjatë punës nëpër komisione, unë besoj që kjo çështje do të trajtohet me kujdes. Me kujdes të shtumë. Po ngarkohet shumë po buxheti, edhe në këtë, edhe te lista veteranëve, edhe te rezervat e shtetit të cilat po japen për çështjet të cilat ndoshta jo të gjithë pajtohen, gjithë qytetarët e vendit pajtohen me ato. Do të po shtërën rezervat e shtetit duke ju dhënë ai qeveria ju po vendosni, a duhet mi apo jo të gjithë pajtohen me ato. Jo, ne do të financojmë nevoja aq sa ke mundësi. Nëse Kosova e hub stabilitetin makrofiskal, kjo është më e dëmshme se gjithçka tjetër. Jo, tjerat mo bin. Çka nëse i rrit shpenzimet mbi mundësitë e financimit. Vjen koha që ti ski pare për me dhënë dhe njerëz shkojnë, është mirë që në Kosovë ande nuk ka ndodhur këtë mandat
që njerëz me shku dhe me prit pagat me dytin ose me tretin. I kanë marrë në fundin e muajit. Po, 30. Dhe i kanë marrë të rregullta. Plotësisht i vetëdijshëm që me pas mundësi ju dho dhe ma tepër. Ju dhojnë, s'është edhe mos flasë në vetën e parë. Vetën e parë, po ma shumë i financojmë edhe për paga, edhe për pensione, edhe për gjitha llojet tjera. Po çka nëse ndodh që ne thojmë po këto janë dhe që mund ndodh nëse vazhdon edhe mund ndodh. Ja, dhe mund ndodh gjithsesi. E pashmangshme nëse si jem të kujdesshëm. Edhe s'ndodh në 2018-ën. S'ndodh as në 2019-ën ndoshta. Po flas për një periudhë ku mundësitë reale janë që shumë e mundshme. S'du me paragjyku kush do të jetë, po që po them unë hiç s'ka kana pjesë e sektorit publik. Po nuk është logjika kjo. Shtetin duhet me pa shumë gjatë, shumë më herët. Se problemet që unë moj me i prodhue, pasor si jam, jo që ka hapësirë pastaj me bën diçka pozitive. Po një mandat sigur po mendohet vetëm për një mandat një vjeçar, 2 vjeçar. Po një mandat as nuk mundet me stabilizu. Edhe nëse na kemi arrit deri në atë nivel, që mos me marr hiç serioze në konsiderat, çka thot Këshilla Profesionale FMN-s, çka thot Këshilla Profesionale dhe rekomandimi i fuqishëm i Bankës Botërore, Komisionit Evropian dhe institucioneve tjera, atëherë apo ja dorëzonin gjitha këtu kryeministit për shembull? Ne i bisedojna këtu dhe nuk tham që do të thot nuk kam përkraje, po në momentet caktuara kemi pas edhe dallime me normalisht me njerëz që punojnë, kemi pas dallime. Ky është qëndrimi jam. Jo që është qëndrim që po duhet të qenë më tepër konservativ, jo nuk jam konservativ, po duhet të qenë i kujdesshëm, edhe du me i përkra bashkë me ministrinë dhe bashkë me të gjithë tjerë projektet cilat mund të kenë financim të qëndrueshëm pa rreziku stabiliteti makrofiskal të vendit. A mund më thënë për shembull një ose dy cilat e kanë rreziku këto sot? Do të thonë ju keni takime ndoshta jo të përditshme, po të përjapshme me FMN-n. Sidomos shqetësimet janë te pjesa e iniciativave që lidhen me transferet sociale, me pagesat sociale. Dhe gjithsesi kërkohet që të respektohet rregulla e pagave. Që rregulla e pagave nënkupton që rritja e pagave me qenë përputhje me rritjen ekonomike. Normalisht. Do të këto është shqetësimi, ndërsa nëse him te mollat dhe shërbimet, ne kemi bërë një ndryshim për shkak se ka pas keq klasifikime, është vështirë ato më përmirësu me në një viti, po në një periudhë afatmesme ato do të përmirësohen se nuk ka nevojë disa që janë molla shërbime të buxhetohen te kapitalet, faktikisht janë molla shërbime, nuk ka aty rezerva dhe mund të ka hapësirë për me diskutuar me Fondin Monetar Ndërkombëtar, që ato mund klasifiku ku duhet, mirë po kur jemi te molla të shërbimit normalisht që është edhe kërkesë të gjithëve, sidomos e taksa paguesve që të jemi racional në ato shpenzime që s'ka nevojë me ndodh. Edhe që janë të udhëtimet pa arsye, të derivatet, të telefonat dhe të tjera të ngjashme. Si qeveritarët po udhtojnë shumë. Do të thonë, a janë këto sepse derisa janë të planifikuar, ministri është diçka tjetër. Nëse është jashtë planifikimit është diçka tjetër. Nuk është to që janë dalë jashtë planifikimit, këto janë brenda buxhetit edhe kur jemi të udhëtimet duhet me pa arsyeshmërinë e udhëtimit. Po. Është më i thon, po nisën për vetes, po do më marr rast dikan tjetër. Po, nëse dikush mendon që ministri i financave nuk do të me shkruan me nënshkruan marrëveshje të eliminimit të tatimit dy fesht, për shkak se ka një kosto, po pajtona që ka një kosto, po do të me pa që cila është arsyeja e udhëtimit, kozgjatja e udhëtimit, mallësia e delegacionit. Këto do të me pa. Nuk mundna mos me shku me nënshkruan marrëveshjen. Po këtu sikur po ketë një asi deklaratë populiste për anës kryeministit do t'i ndaloj udhëtimet, do t'i ndaloj këto. Do të thonë, kjo rrjedh në punë. Ja, në atë pjesë nuk e di, po e di që kur ka arsyeshmëri, edhe kur fitimi është më i madh se shpenzimi, edhe kur dobia për vendin është më e madhe, unë besoj që për çata janë parapome. Dhe për çata ato ndohen, për çata i voton kuvendi. Mirë, po kur nuk ka arsyeshmëri, atë besoj që na duhet me qenë mjaftueshëm vetëdijshëm që mos me bëj ato, po nëse e bëjmë, do të thonë, është çështje ligjore. Po çështja e fundit është tek investimet e huaja.
Do në këtë drejtim keni pasur takime jashtë vendit me qëllim që tërheqjes së investimeve tuaja, jo që deri më sot ka pasur shumë investime të huaja, investimet kanë qenë kryesisht të diasporës tonë, edhe ato në patunshmëri dhe në çështjet personale të tyre, qysh mi tërheq. Domethënë po përmani 3 ligje bazike dhe një reformë shumë të thellë të ekonomisë, a besoni që kjo definitivisht do të jetë ajo rruga ndoshta e fundit ose kërkesa e fundit që të kemi më shumë investitorë të huaj? Politikat fiskale janë një segment i rëndësishëm në këtë drejtim, mirë po nuk janë krejt. Nëse referohem nga ngarkueshmërisë të ekonomisë me tatime del që Kosova se ka ngarkueshmërinë e madhe. Dikun në total për buxhetin e Kosovës shkojnë dikun rreth 26-27% e GDP-s. Nëse shikojmë vende të tjera, është gjithkund gati më lart. Po nuk po del që kjo është kryesore. Nëse shikojmë reformat dhe i referohem raportit Bankës Botërore Doing Business, del që Kosova vitin kaluar është ranguar në top 10 vendet më reformatore dhe është lëviz nga viti 2012 ku kemi qenë në vendin 126, ne kemi rritur në vendin e 40. 40. Mirë po nuk janë këto të mjaftueshme. Investorët kanë edhe nevoja tjera. Ka nevojë për procedura burokratike sa më thjeshta, ka nevojë për efikasitet në sektorin e drejtësisë, që në këtë rast unë nuk kam qëllimin këtu me thonë që ata s'po punojnë, por nëse janë ngarkum tepër me lëndë, me rrit numrin e gjyqtarëve, ja kemi mundsu këto. Kemi mundsu pozita të reja. Dhe që këto pozitat plotësohen, do të thonë që të shkarkohen, mos kanë ngarkueshmëri të tepërt, sigurisht se mbi bazën e arsyeshmërisë do të vazhdojmë mi përkrah, sepse investori nuk është që mundet me prit një lëndë 4-5 vjet me u trajtuar në një proces gjyqësor. Është një element shumë i rëndësishëm. Pastaj investorët, ato nuk janë organizata jo qeveritare bamirëse. Ato janë ndërmarrje që qëllim të fundit e kanë profitin. Edhe neve do të me posë çka na po fitojnë. Jo na më mirë çka po fitojnë ata. Gjithherë për shembull diskutohet për Ketsin dhe aeroportin që po fitojnë edhe kam lirë, se sepse nuk ka ardhur asnjë kompani as nuk vjen me investu pas bankat, as kompanitë e sigurimeve, asnjë nuk vjen në Kosovë për me humb. Vin për me fitu. Na do të logjikë e biznesit. Po është rregull elementar. Është rregull elementar. Mirë po edhe bazë. Në ndërmarrje shkon çdo kohë edhe është prezant çdo kohë për me fitu. Po na do të me po pjesën tonë çka na po fitojmë pse na kemi më mirë. Apo ndrojmë strukturën e importeve, apo kemi mundësi me prodhue brenda dhe mos me importu dhe mos me paske deficit lart tregtar, apo punësojmë dhe po krijojmë vende më shumë punës, apo mundsojmë investime dhe për mi bë këto na do të mi bë atraktive politika fiskale me rrit edhe me rrit efikasitetin, me shkurtue kohën në sektorin e drejtësisë, do të me pas çka mi ofru. Do të më dho garancione që ata kur të vinë këtu me uni sigurt, jo me ballavaçu me asnjë lloj presioni ose vështirësie. Prandaj fushat ku jemi na, a janë fushat e shërbimeve me qëllim të eksportit, ku jemi në turizëm, në agrobiznes dhe sidomos në përpunimin e produkteve agrare, në industrinë kooperuese, në energjetik, do të thonë miniera, këto do mi po ku i kemi na përparësitë krahasuese me vende tjera që me mujt me tërhiq investorët jashtë. Ministër, faleminderit që ishit me mua sonte në studio. Faleminderit kënaqësi si gjithmonë. Shikues nderuar, kaq kishim për sonte bashkë dëshimit të mërkurë. Një falënderim veçantë shkon për sponsorët e emisionit Golden Eagle dhe Banka Kombëtare Tregtare. Deri të mërkurë, mirëmbëjtje.